Mirë, kthehemi në një studio zonë sotrim bashkë me redaktoren letrare Eni Myrtollari nga Adrion, libreria e njohur, me cilën do flasim pak për librat, cilët janë jo letrar, siç e kemi quajtur, pra libra jo letrar, por që po të rriqen shumë kohët e fundit, dhe kohët e fundit kanë fjalën në vite tani më, edhe nga lexuesi shqiptar. Eni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Eni. Na tregu pse janë kaq popullor pikërisht kjo lloj letërsie, pra këto lloj autorësh. Këto lloj librash do të thënë. Për ta ndarë nga letërsia, po. Edhe autor padyshim sepse është bërë një gamë gjerë tani më. Besoj që gjithë e keni vizituar librerinë Adrion dhe e dini që aty ka mira tituj të letërsisë artistike dhe jo artistike. Ajo që ne në Adrion kemi vënë re një prirje të paktën 3 dhe 5 viteve të fundit është kërkesa e lexuesve për letërsinë jo artistike. Për non-fiction, pse ka ndodhur kjo? Besojmë se gjithë ky stili ynë kaotik i jetës, nevoja për të vrapuar sa më shumë, për të bërë sa më shumë gjëra, ky stresi që na mundon në punë, ka sjell nevojën për të gjetur mbështetje dhe për të zgjidhur problemet e ditës. Do të thotë atë tetorshin ta maksimalizojmë dhe të japim më të mirën, duke reduktuar stresin. Ka mendimtar të shumë, si që janë Jordan Peterson, që sot e kam një kopje të librit të ti në duar dhe doja të audhuroja, sepse kemi të nëshkruar nga vetë autori dhe e kemi kënaqësi për shkak të marrëdhënieve shumë të mira që kemi. Në autografët, po. Po, me një nëshkrim. Jordan Peterson është një autor me shumë ndikim në botë. Kjo ndoshta është intelektuali, ndoshta më i madh i kohëson e kanë quajtur gazeta më të mirë. Vërtet e quajnë, intelektuali më i madh i kohëson. Imagjino për sa veta mund të thuhet kjo, dhe Jordan Peterson ka shumë veta që jeton këtë. Sepse ai është një njeri i ditur, njeri më çur dhe i tërhequr, pa dashur që të bëj bujë me atë që thot. Libri i parë 12 Rules for Life ka pasur, ka bërë bujë, sepse është një libër i thjeshtë që mbështetet në të vërteta që ne i dimë. Do të thënë disa rregulla, 12 janë set i parë, po i quajmë kështu, i rregullave që na ndihmojnë për ta bërë jetën më të thjeshtë. Në këtë pasrendës ose libër të dytë me 12 rregulla të tjera, autori ka bërë një set të dytë të nisur edhe nga... Shikojmë edhe 12 rregullat për jetën, pra që Jordan është Peterson... është libri i ti i parë. Libri i ti i parë që u shqit shumë, u përqyrë shumë, dhe u fërë shumë. Dhe vazhdon. E thrasin në televizion gjithkohës, po, është në për panele. Vitin e fundit a i është tërhequr pak për shkak të problemeve, edhe shëndetësore që ka pasur vetë, me gjitha të ka arritur që të bëj një libri të rëtja zakonshëm që ne e kemi, ne kanë kërkuar jazakonisht klientët dhe leduesit e librarisë. Ky është një botim luksoz dhe shumë i mirë i Beyond Order. Pse Beyond Order? A i e shpegon shumë mirë në një nga to leksionet. Për te i regullit dhe për te i asaj që ne jemi mësuar të na diktohet. Po të shikosh, ato regullat janë shumë dhe thjeshtë. A i teta, për shumë, po e perafrazoj dhe po e them në mënyrë të përmledur, është gjeni një këndë në shpinë tuaj, ndoshta një dhomë, bëni sa më bukur të keni mundësi dhe kaloni aty kohë. Sepse një qenia është shumë e rëndësishme. Pra, një sekondë, duaj që të na shpjegosh pak se çfarë thotë ai, sepse jam realisht kurioz dhe nuk po luaj një rol tani, po. Por pra ai thotë, një nga dhomat e shtëpisë duhet të jetë e bukur. E bukur, pra, e pastër, e qetë. Pra, unë kam dy fëmijë edhe më beson shtëpia jonë shpesh për mua edhe pse ne përpiqemi. Dhe na pëlqen bukuria dhe rregulli. Por pra ai thotë, ç'a ndodh nëse një këndë shtëpisë? Për te kaos, rëndësia është për te kaosit dhe për te rregullit të dukshëm. Është për të qenë sa më mirë. Po ju citoj një, po ju them një fakt të vogël që është rritur të paktën 30-40% numri i botimeve që merren ose u tregojnë njerëzve se si ta redojnë shtëpinë e tyre në mënyrë që ta kenë një ambient ku mendja mund të funksionojë më qetë, ku mund të jenë shumë më të qetë. Pse? Sepse gjithë dita është e vrrushme dhe e lodhshme. Ti si njëri që ke punuar gjithë ditën ke nevojë për atë këndin e qetësisë, oazën, po them të qetësisë tënde. Dhe kuptohet që një intelektual si Jordan Peterson që punon shumë me i vetmuar, si që është një njeri që shkruan, sepse shkrimi është të kuptojnë një gjë e vetmuar, ka nevoj për atë pjesën e zbukuruar. Regulli nuk do të thotë gjithmonë gjërat të vendosura në mënyrë të përkryer. Regulli është që ju të ndjeheni se jeni në shtëpi dhe në një ditë të pastër. Pasi që gjërat jenë në vendin e vetë, mos e kërkosh se ku është hapësja e shishës. Dhe janë po thuajse në fillim të librit edhe këto të vendosura 12 rregulla. Ato thuhen, po thuhen dhe shpjegohen. Siç e thash, janë rregulla që ne në një farë mënyrë i dimë.
e dim që duhet të jemi më të sjellshëm, mos e gjykojmë veten ashpër, edhe nëse dështuam sot, nesër mund ta bëjmë më mirë, të mos bijem prej ideologjisë sot është një rregull tjetër që më pëlqen dhe sepse është nga ata njerëz Petersoni që do të kaloj prapë përtej rregullit, përtej barierave. Është shumë interesante, shumë të jep shumë kuraj, po të ti shikosh, po ti lexosh me vëmendje të tillë. Ëh, ka shumë interesante. Për shembull, rregulli i fundit çfarë thotë? E mirë, i ka pasur të vajtë ose për shkak të punosh fort, të paktën për diçka në jetë, edhe të shikosh pastaj se çfarë do të ndodhi mbrapa. Ka bërë një leksion shumë të mirë dhe le të themi shpresëdhënës për të rinj. Ai u thot, mos u thoni të rinj me 16 vjeçar çfarë do dhe çfarë je, sepse ai nuk e di, nuk ka si ta di, por i thoi puno fort. Kapu pas një gjëje dhe do të arrish diku, sepse është e vështirë që ti ta projektosh të ardhmen. Që kur i 16 vjeçë, edhe të imagjinosh se vetëm bëu i mirë atë që ke marrë për sipër. Kështu që ky autor, pra Jordan Peterson, është aty, por ka shumë autor, cilët janë të pëlqyer. Njëri prej tyre është edhe, kemi edhe librin tjetër, kjo që është Farid Zaharia, pra. Është edhe ky një gazetar shumë i njohur, intelektual. Ka një citim të New York Times-i që e quan këtë merë guximin dhe e quan një përpjekje për të shkruar historinë. Sepse libra për pandemin ka shumë, tani po bëhet një dy vjeçari plot kur ne jemi futur në këtë vorbullën e pandemisë. E rëndësishme është edhe këtu përmbledhja ka 10 leksione të cilat ka një qasje si krahasuese, po themi mes vendeve të cilat arritën ta përballonin shumë mirë pandeminë. Danimarka një prej tyre, Gjermania një prej tyre, ose dolën së paku me humbje jete në numra të vegjël. Minimal, pra. Pra këto janë libri për këtë 10 leksione për një botë post-pandemike ose pas-pandemike. Si arrim ta menaxhojmë ne? Kuptohet që pasojat janë marrë në rrafshin ekonomik, social, edhe human, sepse pandemia ndikoi në të gjitha aspektet, por mënyra se si i trajton dhe kjo më pëlqen për si për Petersonit dhe si për Zakarin, janë sepse mendimtarët kanë ardhur në nivelin e njerëzve dhe dia nuk është më pronë e elitave, por është e masave. Pra ti po thua që ky është një libër që mund të lexohet. Mund të lexohet, vetëm nuk ka nevojë të jesh profesor për të lexuar. Por janë të saktë. Janë mbi fakte dhe janë shkruar nga profesor. Dhe janë të dy libra që vijnë në anglisht. Vijnë në anglisht. Edhe kjo është interesante, domethënë na dron kemi një sektor të dedikuar që vetëm shtohet, ka vite që ekziston dhe vetëm shtohet me titull të ri sepse janë shtuar edhe botimet. Lexuesit po preferon ta lexojnë në origjinal më shumë se sa. Po, mund ta them me bindje se po. Nëse do të pyesu për të marrë edhe ne disa të dhëna përmes intervistës, pra nga përvoja juaj atje. Nëse flasim për libra që janë në gjuhë të huaj, shiten më shumë letërshësi në gjuhë të huaj, se unë di janë të klasikët, për shembull mund të jesh edhe Pinokun në anglisht, po themi edhe gjithçka tjetër, Shakespeare-in etj etj. Apo shitet më shumë edhe apo Murakami, apo këta autorët bashkohor në anglisht. Apo shitet më shumë këta Farid Zakaria, këta Malcolm Gladwell apo Jordan Peterson. Nuk kemi një ndarje me thikë, sepse është e vështirë ta vendosësh të ka titull që shiten jashtëzakonisht nga lësia artistike. Për shembull, kohët e fundit ne kemi marrë në libreri botimin e jashtëzakonshëm Clara Andesan nga Ishiguro që u shit, mund ta them në pak orë, se është sigurisht që i pëlqen shumë ajo. Po, ne kemi lexuar në shqip, që teki për të mirë. Ai ende nuk është botuar dhe kjo është e mira dhe për përparësia më e madhe e librave në gjuhën tuaj. Që nga dita e daljes ti e ke në dorë, na dron funksionon edhe pre-order ose para porositjes si një opsion. Eni, nëse mund të pyes për diçka tjetër lidhur me këta libra. Janë këta libra që po shiten më shumë tani, sepse ka nga ata që duhet të them, në fillim shqiptarët
lexonin vetëm letërsi dhe unë të paktën kështu e kam kuptuar, sikur librat ishin të lidhur domosdoshmërisht me letërsinë. Kjo është me periudha, le të themi, ka prirje dhe tendenca edhe të lexuesit. Përpara se të krijohej kjo, po themi plejada, më lejoni ta përdor lirshëm këtë ku përfshihet Simon Sinek dhe disa mendimtarë të tjerë. Të pëlqyer nga lexuesit. Arari për shembull është një tjetër nga ato sapiencët, Homo Deusin edhe 21 leksionet për shekullin 21, të cilat po ashtu janë shumë të shitur, sepse ato kanë dalë vonë në shqip dhe lexuesit fal këtyre mjeteve të komunikimit masiv e kanë ditur që ky botim nga ky botim mund të prisin diçka dhe na e kanë kërkuar shumë në Adrion. Por në para pandemisë për shembull ka pasur një prirje shumë interesante të kthimit tek klasikët e mendimit antikitetit, për shembull Marc Aureli me Meditations, po ashtu një botim shumë i mirë. Unë mbaj me vete. Mirë, pas e nga citon. Bibla e stoikve dhe atyre le të themi shprehje që nuk vdesin kur, sepse më sa duket ne modernët, po themi jemi siç vetë quhemi shpesh jemi ata xhuxhët që jetojmë mbi supet e gjigantëve. Kemi nevojë. Se ky i kishte shënimet e vet ato. Ai nuk e ato librat nuk ekzistonin te botimet, nuk koncepti nuk ekzistonte i botimeve. Ai i shkruante për veten e tij. Por ti e lexon ato dhe thua të gjitha gjërat janë bërë. Edhe janë bërë të paktën 3000 vjet më parë, edhe sigurisht edhe më herët se aq. Edhe se ne thjesht po filozofë perandor dhe ne shikojmë aty që mendimi i vërtetë i reziston kopës shumë mirë. Shumë faleminderit për vizitën sot tani me Tullari Zonë Zotrin, redaktore në profesion, na tregon pak për librat, pra dhe librat jo letrarë që kanë filluar të bëhen më popullor se kur më parë.